Bllokohet shpërndarja e karburanteve në vend, kjo ka ardhur pas ndërprerjes së veprimtarisë së kompanisë së markimit të karburanteve. Kompania koncensionare GFI ka paralizuar tregu në vend, pasi nuk ka bërë shënjimin e naftës dhe të benzinës për shkak të një kërkese, për markime dhe të naftës bruto një kusht ky i vendosur edhe në kontrat, por që nuk është realizuar. Ministria Financave ka marrë dieni për këtë shqetësim të ngritur nga koncensionari markimin të karburanteve dhe është duke diskutuar për zgjidhjen e kësaj çështje. Tregu nuk është furnizuar gjatë së intes në të gjithë Shqipërinë dhe operatorët pohojnë se në rast se vazhdon kjo situatë, problemet në furnizimin me karburante mund të fillojnë të ndihen shumë shpejt. Në bazë të një vendimi, Këshilli i Ministrave ka sankcionuar se nuk mund të zhdoganohet asnjë litër karburant pa u shlyer më parë pagesa për markimin. GFI Albania mori të drejtën mbi koncensionin e markimit të karburanteve në vitin 2011, ndërsa aktiviteti i kompanisë nisi në vitin 2013. Markimi i karburanteve ju dha me koncension nga qeveria më parshme një kompanie koncensionare të huaj, me afat 10 vjeçar dhe me një vlerë 150 milion euro, me arsyetimin e parandalimit të abuzimit me cilësin dhe shmangin nga aksizat të karburanteve. Por tregtarët nuk e mirëpritën atë, pasi thanë se markimi mund të realizohej edhe nga kompanit vendase. Ky shërbim ka shtuar kostot e karburanteve, pasi tregtarët duhet ta paguajnë në dogan 10 lek për litër për markimin.